që nuk janë përjashtuar mundësitë që kanë dalë partitë në pushtet, shumë hapësirë në RTK se sa të tjera. Nuk RTK-ja nuk është fajtore pse ti je opozita nuk pranon më ardh në debat te unë. Jo, po flasim për mbulimin e fushatave zgjedhore. Po për mbulimin të po flasim për mbulimin e fushatave, se RTK-ja në këtë pikë të mbulimit të fushatave i ka jashtëzakonisht mirë të specifikuar. E ka të rregulluar se si, domethënë, varësisht nga fuqia e partisë, e ka pas edhe minutazhin që ja ka përcaktuar asaj partie. Ka ndodhur që vetvendosja e ka refuzuar RTK-n. Nuk është faj i RTK-s pse në minutazhin pastaj në punë ka dalë që nuk e ka përcjell. Vetëm e ka refuzu për shembull praninë lideri për t'u intervistuar, mirë po jo për mbulimin e aktiviteteve të partisë. Jo, e kanë refuzuar për shembull me ardhë jo lideri, po të gjithë në ato debatet që matën minutazha sa kanë marrë pjesë në debate, kanë refuzuar vetvendosja me qenë, për shembull zgjedhjet e kaluara se kompas ka qenë vetvendosja e pranishme në RTK.